Po në rast se do marrim fund vitit, do ngelet Jo, po siguri. mendoj edhe ndoshta edhe gjatë gjithë vitit, jo vetëm fund Atëherë, vitit. Gjatë gjithë vitit në rutinën tonë janë disa zona që ne i quajmë njolla të zeza në lidhje me fluksin e trafikut. Është pjesa e pallatit me Shigjeta, është zona e rrugës së Elbasanit me rrethin Arben Broci, është pjesa e Brylit, zona e Unazës së mesme, Muhamet Gjollesha, Bulevardet Bajramcuri, Zhandark, të cilat në orare të caktuara kanë pikun e tyre. Pra është ora 7:09 të mëngjezit, është orari 15 me 16:30 apo 17:00, sepse përkon me fillimin e punës administratës, të shkollave dhe përfundimin e këtyre aktiviteteve. Dhe pastaj janë zona tjera cilat janë në faza punimesh, rikonstruktimi dhe ato që kryojnë një trafik artificial. Por, Tirana vit pas viti duhet marim parasysh që është një kryeqytet që masivisht populohet më shumë, ka shtim fluksi, ka shtim banorës dhe shtim mjeti. Ndërkohë, cilat do t'ishtë, në datën 31, kush kanë qënë, cilat kanë qënë zonat më të populluar e le temi? Po, sigurisht, perimetri Unazës së vogël, që është perimetri Sheshit Skënderbej, cila filloi që në orën 11 dhe deri në orën 01:30, kishte një fluks të mbi kërkuar, për shkak sepse qytetarët preferonin të menin pjesë në aktivitetin në qëndër të Sheshit, por më pas, pastaj është shpëndarja e qytetarëve cilët preferonin të zgjidhin lokalet apo ambientet ku ata donin të festonin dhe u bë një shpëndarje në tërë zonat qendrore, le të themi, siç është bloku apo pjesa e rrugës Papagjon Pali. Këto segmente ku tashmë dihet që në fundjava ka një shtim fluksi për shkak të ambienteve lokaleve që aty ushtrojnë aktivitetin.